Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kandidatja për presidente Vjosa Osmani dhe kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti takon sot me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku për çështjen e formimit të institucioneve. Ky takim do të mbahet në ndërtesën e kuvendit në orën 14:30 minuta. Ndërkaq ditë më parë Osmani e Kurti kanë takuar përfaqësuesit e partive politike, kjo para seancës konstituive e vendosur të mbahet më 22 mars. Partia Demokratike e Kosovës nuk do të votojë Vjosa Osmanin për presidentet të vendit. Lidhja Demokratike e Kosovës ndërkat qëndrimin përfundimtar do të bëj publike gjatë fundjavës. AK nga ana tjetër do të vendos pas takimit me deputetet e rinë. Vetëm çështje teknike është për PDK-n prania fizike ose jo në salën plenare, kur Vjosa Osmani do t'jetë në garë për të bërë presidente në mandatin 5-vjeçar. Partia Demokratike është e prerë në vendim se nuk ka vot për presidentën aktuale në detyrë, të cilës në rundin e pari duhen më së paku 80 vota deputetësh në kutinë e votimit. Kryetari në detyri PDK-s Enver Hoxhaj tha se kandidatura Osmanit është e papranueshme, e vet ajo personi përqarës i viteve të fundit. Ju dini që atë qëndronë apo nuk qëndronë në salë nuk ka kur fa vlere. Vlera është a merë pjesë apo nuk merë pjesë votim, dhe qëndrimi jonë është kandidatura e zonës Osmani është papranushme, nuk e reflektonë vullnetin mas paktit të elektoratit të Partisë Demokratike të Kosovës, por nuk e reflektonë edhe vullnetin e qytetarëve të Kosovës, me që ka qenë figurë ma shumë polarizuse, përqarëse. Ndërko vendimi finali i shpartisë Osmanit do të mere gjatë fundjavës kur lidhja në krye me liderin e ri do të asgjedh kryesin e re të partisë. Por para kësaj të premtën, Abdixhiku do të takoj dy kandidatët për dy pozitat boshte të shtetit, Vjosa Osmanin e Albin Kurtin. LDK synon të shmangë zgjedhjet, kështë të njëmi parë. LDK synon të kontribuoj në formimin e institucioneve dhe LDK synon që institucione të jenë demokratike, pra të i përfasojnë gjitha partitë politike në veç ati pozita e presidentit apo presidentisë e Kosovës. Për çështje tjera, do të kuptojmë pas takimit që do të kemi të nesërmën. Lideri i AK-s Ramush Haradinaj tha se nuk ka përgjigje sot me që qëndrimi tyre do të qartësohet pas diskutimeve në grupin parlamentar. Si kurse një një qanë që afarë është konstituimi kuvenit edhe kuptohet do t'jemi pjeshe kësaj qanëse. Pasaj për shdo shansë të diskutojnë veç e veç pra për shdo temë, tre ditës ose atë që janë obligime të grupit parlamentar, por nuk e kam përgjigjen sot. Përveç konstituimit të kuvendit e zgjedhjes së Glau Konjufcës krye parlamentar, për javën e ardhshme partia fituese po planifikon t'i përmbyll votimet për qeverinë e re e edhe për presidentin. Pandemia COVID-19 vazhdon të përbëj shqetësim më shumë se një vit, jo vetëm në Kosovë, por në tërë globin. Rritja e numrit të rasteve ka bërë që kapacitetet e spitaleve të destinuara për COVID të shkojnë drejt fundit e vaksinat ende nuk janë as afër për kosovarët. Aktualisht në vendin ton janë 11.736 raste aktive me COVID-19, ndërkaq 1.736 qytetarë të Kosovës që nga marsi vitit kaluar e deri më tash kanë vdekur si pasoj e infektimit me COVID-19. Disa prej masave janë në fuqi, shumica e komunave kanë hyrë në zonën e kuqe për shkak të rritjes të infektuarve të shumt. Megjithatë, për të parandaluar rritjen edhe më shumë të rasteve me COVID, është propozuar që të gjitha shkollat në vend të shkojnë në pushim për një javë. Por për këtë ende nuk kanë ndonjë vendim përfundimtar të Ministrisë së Arsimit dhe organeve tjera përgjegjëse. Kosova çdo ditë më shumë po shënon rritje të rasteve të infektuarve me koronavirus. Spitalet po mbushen me pacientë e kapacitetet për të dhënë ndihmë mjekësore po zvoglohen. Disa prej masave janë në fuqi e shumica e komunave kanë hyrë në zonën e kuqe për shkak të rritjes së të infektuarve të shumt. Megjithatë, për të parandaluar rritjen edhe më shumë të rasteve me COVID, është propozuar që të gjitha shkollat në vend të shkojnë në pushim për një javë. Por për këtë ende nuk ka ndonjë vendim përfundimtar të Ministrisë së Arsimit dhe organeve tjera përgjegjëse.
të paktën kështu i ka thënë RTK-s përmes telefonit zëvendësministri Gjavit Regjaj. Mirë po, propozimi Ministrisë Arsimit për mbylljen e shkollave si pas Mirlin Behlulit, nga Instituti Edguard, ka në vete disa probleme. Qëfar do duhet bënd të moshti është kjo, që mos të kesh të një mbyllje universale të gjitha shkollave, por të analizohej ras pas raste, pra të analizohej geografikisht, pra nëse Prishtina ka më shumë raste për kokë banori se peja të zëmë, atër të mos mbyllet edhe peja vetëm pse në Prishtin ka më shumë raste me COVID-19. Në rast se të gjitha shkollat mbyllen për një javë, atëherë opsion mbetet mësimi online. Por sipas drejtorit ekzekutiv të Qendrës për Arsim të Kosovës, Dukagjin Popovci, mësimi online është problem për mësimdhënje. Sa kam kuptuar unë, tani shkollat do të mbyllen për një javë, dhe pastaj do të shihet mundësia e kompenzimit. Por mund të ndodhë që gjatë periudhës në vijim, për shkaqe të shpërthimit të epidemisë, edhe të organizohet mësimi online dhe mendoj që situatat e tilla do të ndikojnë në rënjen e cilësisë arsimimit në përgjithësi. Madje Popovci ka thënë se nuk pret përmirësim të rezultatit në testin PISA, duke i pasur parasysh rrethanat se si është zhvilluar plan programi mësimor vitin e kaluar dhe këtë vit. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Mirupafshim.